Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vela. Allah'ını falenderojmë, për ti ndihmë dhe falje kërkojmë, nësa ne sonë të ndëruar, po vazhdojmë me rjedhën e zakonshme të dersit tonë gjithë të shtuna, edhe sonë dhe të vazhdojmë inshallah me serin që kemi filluar dy javë më herët, edhe sonë të është gjërata e tretë e serisë strehimore profetike. Kemi trajtuar në dy takimet e kaluara, do të thotë në të parin një hyrje të përgjithshme lidhje me temën dhe në dytën kemi përmendur disa kuptime të rëndësishme të cilat na duhen gjatë kësaj serie, po jo vetëm gjatë kësaj serie, po në vazhdimsi për ta kuptuar, do të thotë si funksionon mbrojtja e besimtarit. Në sistemi mbrojtës si funksionon? Me çfarë kuptime? Dhe të të gjitho sistem mbrojtës funksionën bë bazën e disa dhe të të regullëve të saktuar. Edhe sistemi mbrojtës i joni karshi dëmeve që në, apo karshi shereve që në rizikojnë, funksionën bë bazën e disa kuptimeve. Dhe pikrisht këto kuptime kanë qenë tema e dersit të kaluar. Gjithashtu e dersit të kaluar kemë përmendur të nëruar se në kuadrë të gjitha shereve, të këqijave, dëmeve që e rrezikojnë njeriu, pa dyshim se më i dëmshmi dhe më i rrezikshmi është sherrri që vjen nga shejtani mallkuar. Andaj edhe kemi trajtuar disa pika të rëndësishme në lidhje me këtë çështje në takimin e kaluar. Dhe atje kemi përmendur se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në raste të ndryshme ka kërkuar mbrojtjen e Allahut nga djalli mallkuar. Jo vetëm në një rast, po në shumë raste. E cilat janë këto raste dhe kur ka kërkuar mbrojtje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe pse ka kërkuar, do të jetë tema jonë e sëmtme, po do të vazhdojmë edhe me siguri edhe javën e ardhshme në këtë temë pasi që ka shumë hadithe që flasin për këtë çështje. Fillimisht të ndëruar vëllezër, ajo që dua ta përmend në hyrje të kësaj teme është se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në çdo situatë kur ka kërkuar mbrojtjen e Allahut te baraka teala që ta ruan Zoti xhallahu ala nga të këqijat, nga sherrat e kësaj rrugë, në të gjitha këto situata do të thotë ka pas urtësi dhe ka pas do të thotë qëllim të caktuar pse në këtë rast ka kërkuar këtë mbrojtje. Do të thotë nuk është e rastësishme pse këtu ose aty. Për këtë arsye besoj që do të kemi parasysh se gjdo hadith e ka urësin e vetë, i ka porës të veta. Mirë po, duke pas parasysh se tema jonë ka të bëjmë me shumë hadith dhe kësa në tyre, nuk do të kemi mundësi që të ndalemi në gjdo hadith me këtë kuptime që i ka. Nuk do të kemi mundësi më ndalë të gjdo hadith me gjitha ato porësi që i ka. Mirë po, do të flasë për gjdo hadith me disa komendet shkutra e pastaj një përmbledhje kuptimesh për gjitha të ditët e përmendura. E para që do të filloj sonte me të ndërruazër është rasti kur pejgamberi sa më ka kërkuar mbrojtjen e Allahut nga shejtani mallkuar është kur ka lexuar Kur'an. Dhe kjo si përgjigje e urdhit Allahu xhallahu ala në surën An-Nahl, ku Allahu ka thënë fa idha qara'ta al-Qur'ana فَسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Kur të lexosh Kur'an, kërkom brojtjen e Allahut nga djalli i mallkuar. Donë Allahu xhallahu ala ka porositë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam forma e kërkimit të mbrojtjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në këtë rast është ajo më e njohura që e dim, e'udhu billahi minash shaitanir rajim. Edhe pse katër zbatime që flasin se kjo formë ka pas shtojca të caktuara në raste të caktuara. Veçanërisht kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka kërkuar mbrojtjen e Allahut në namaz para se me fillu me lezu Kur'an. Kërkimi i mbrojtjes së Allahu xhalla xhelalu prej shejtanit mallkuar para lezimit të Kur'anit ka shumë rregulla dhe dispozita që dietar kanë folur për to, por nuk është e tema jonë.
Me i parëndësishme është se shumica dërmuse djetarve, ma dje është për cilë edhe koncenzusi, një me këtë qështja, se kërkimi i mbrojtjes, ose të thëndurit, audhu billahi min e shëjtani rëgjim, paralizimit të Kur'anit, atët është dhe për e preferuar, nuk është obligative. Edhe pëse në Kur'an ka anë në mënyrë të kërkuar obligative, mirë po rastet kër pejgamberi ka lexuar Kur'an, nuk ka thënë audhu billahi min e shëjtani rëgjim, e zbresin këtë vendim nga vendimi i obligueshmëris, nga dispozita e obligueshmëris, në dispozitën e të qenit vepër e pëlqyër dhe sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por së qoftë, kjo nuk është tetim juridik, por tetim është trajtim, do thotë i njohjes së rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me këtë çështje. Sikur që përmana ka pas forma të ndryshme, për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka kërku mbrojtjen e Allahut, me më e njohur është audhu billahi minash shaitanir rajim. Djetarët kanë përmendur në kuadrë të tretimit të kësaj formule në hyrë të lëzimit të Koranit disa arsye pse thuët kjo paralizimit të Koranit. Onë pse pejgamberi sallallahu sallam ka thënë e udhu billahi mine shëjtani rëgjim para se me lezu Koran. A ka urëtësi këtu? Pa dushim se ka urëtësi. Dhe gjithë përpjekje djetarëve për me i përmenë urësit mbetët thjesht përpjekje i qëtihat për tyne. Do të thotë, mund t'jen këto, o mund t'jen shumë ma tepër se këto. Mirë po, këto që i kam përmenë djetarët, do të thotë, janë të nëzirë nga tërsia e argumenteve që flasim për këtë qështje. Para si mi përmenë urësitë, në rozër një sërim dhe me këtë qështje, është se në të vreni se pejgamberi s.a.s. pa dëshim se pasi ka qenë i urëzuar nga shpallë Allah Gjellë Gjellë Hu, gjdo vëprim e ti ka qenë, ju vetëm vëprim, por ka qenë vete borim mësimesh dhe urëzimesh. Përnda dhe si kurse ka thënë pejgamberi s.a.s. më është dhenë fjala për mbledhëse. Na e ka bë një lutje të saktuar, që të kërkon mbrojt në Allah nga një rëzik të saktuar. Mirë, kja është e kuptushme. Po në krasë saj, mrena kësaj ka pas mësime tira plat e pse këte ka thënë. E kja është e me kuptu se kja është feja Allahot. Do në është feja, do në që nuk ka asgjë aty rastësisht. Nuk ka asgjë aty diqka, do në diqka që nuk ka të bëj me logikën, me arsujnë njërët e kështu më ronë. Epse njerëzit herë e kuptojnë, herë se kuptojnë, kjo është problem tjetër. Mirë po asë një udhëzim fetar që pejgamberi sot me ka mësuar për te, nuk është i pa arsyshëm, nuk është i pa logjikshëm, derga saj, nuk është i pa urëci, nuk është i pa mësime. Dhe në kuadrë të kësaj, djetarë kam vërën ta shumë urëci. Unë duham i vequt disa për ty në apëtëm. E para është se njëri u kur lezën Kur'an, në dimë se lezimi dhe tingulli dhe zërit delë për mes gojës. Dhe njëri u gojën e përdor edhe për muhabit e tjera, edhe për fjallë tjera. E përdor gojnë edhe për, do të thotë, nxjerr tinguj tjerë, jo vetëm të leximit të Kur'anit. Dhe jo rallë herë ndodhë që gjuha jonë të lakon drejt mëkateve të caktuara. Për shembull, fjalë pahishme është minimumi i shkeljes që bëhet përmes gjuhës. Do thotë, fjalë pahishme është minimumi që bëhet përmes gjuhës. Mos thosim për përgojimin, mos lasim për shambull gënjeshtrën, për shpifjen, mos lasim për bartë një fjallëve, e shumë të dhe që bëndë për mezgjuhës. Dhe gjitha këto e ndytin kanalën e komunikimit me Allah në të bare kotala. Kjo njeri komunikën me Allah në gjellohala për vesti kanali. Në zemra, pasaj gjua, pasaj deltek, drejtojt ka Allah të bare kotala. Kjo është kanali i komunikimit me Allah në të bare kotala. Dhe kjo kanal, si kur që përmana, jo rëllat në dytet, me fjallë të pahisme, fjallë ndaluara e kështë mëra. Prandaj është e udhës që, para se me e përdor diqka të pastër, me e pastru kanalin ka ku me kalu e pastër ta. Që pas kësaj, pas taj mës mu një losë, aja e pastër ta që kalen për këtë kanal. Për shambull, nëse ti dënë me pi ujë, dhe një gotë është e ndytë, ama ujë që dënë me mbush në atë gotë është shumë i pastër, nga burimi shumë i pasër del. Para se me përdur gotën për me pi ujnë e pasër,
çfarë bën ti? E pastron gotën. Nga se nëse nuk e pastron gotën, kat e mbush me ujë të pastër. Ana, në cënë ka më dërdh ujë, ka me ndyt ujën e pastër. Dhe veprimi i zakonisht normalisht me e pastru gotën, që pastaj pastërtia gotës me garantu pastërtin e ujët. E kështu të shtetë me lezimin e Kuranit. Kanali që do të kalën në për të fjallë Allah Gjallewala duhet me qeni pastërt. E kush ka ndiku në një losë në këti kanali? Shejtani. Duke në cytë me vezvesë ndryshme për shambull që thuje këtë fjallë, bëne këto kështot, ajna në zitë për të keqë. Dhe si pasuje cytëve të ti është një losë kanali i komunikimit me Allah në të bare këtë ala. Pra ndaj e shumë në gjekshme që të pastruat kanali e para, dhe e dyta pastrimi i kanalit të bëtë pikërisht për mesoj formule e'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Nga se nuk bëhet me diçka tjetër. Për shkak se, më thonë, ky është shkaktari i ndotjes. Prandaj edhe goditet shkaktari i ndotjes me këtë formulë goditse e'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Pastrimi i gojës dhe i kanalit për mesoj kanalit me komunikum Allah te baraka ve taala. Shikoni të ndëzër, mes e'udhu billahi minash-shaytanir rajim edhe leximit të Kur'anit sa kuptime ka që e ndryshojnë komplet pastaj edhe vetë leximin nëse i kemi parasysh në këto kuptime. Dash paramendo për natë thosh e'udhu billahi minash-shaytanir rajim dhe hyn drejt lexim. Dallon kjo nga hyrja në lexim të Kur'anit kur ti thu e'udhu billahi minash-shaytanir rajim dhe duke e thënë këtë fjalë dhe para se mi fillu lezimin këto kuptime që ne po e prezentojmë janë aktive para teje japin kuptim tjetër tashmë apo lezimit të Koranit të këpike apo për shembull që atësej ka pastrimi i kanalit nëse teke i po mënoj jemi të bindën këtë s'ka këtu dilemë mas nuk ka noj debat për këtë qështje se ne e njëllosim këtë kanal me fjallë të pajishme, me fjallë jo të mire, e kështë më radhë, dhe tashme ti përthu, a u dhu billahi minash shaitanir rajim. Atje kemi cikë të dersë i kalumë, se kemi ato kuptimi e në madhore, të dersë i kalumë. Një nga ato kuptimi ka qenë, ti përkërkëm brojt në latë për shfarë. Ti përthu, Allah, larga ma shaitanin. Mirë, Allah po të largaj, qka po duhet me të largua? Po du me mbet kanali i pasërë. Po do me qenë gjithmonë kërë kanali pasë, dhe më thonë, ti, kur thu, e u dhu billahi minash-shaytanir rajim, jo vetëm që e pregadit, ose e pastran, po do me thonë, këtë kanal për lezim, po ti edhe në njëre anë gjithashtu, po japë një farloj, një farloj premtimi Allah Gjallera, se nuk kom me ndyt herën tjetër atër, ose kom me urujt maksimalisht, mas me ndyt herën tjetër atër. E shikoni funksioni i, kësoj formule, e u dhu billah, në shumë aspekte, jo veç tjesht fillim i lezimit, po shumë atë përse kaq. Është pastrim dhe është një lloj garance për ruajtje herën tjetër. Dhe pse na prap bim, andaj prap duhet të themi udhë billahi minash shaitanir rajim. Mëmin spaku që herën tjetër kujdeset më i madh se sa ka qenë para se më thonë udhë billahi minash shaitanir rajim. E dyta që është më rrezik këtu më kuptuar të rrezër është sikur të ka përmend shumë nga dietarët se kur njeriu lexon Kur'an, dhe këtë kemi thënë edhe në disa religjione të tjera, melekët afrohen. Nëse tek çdo punë mirë melekët afrohen, e veçanërisht kur lexohet fjalë Allah te bareka ve teala. Madje sikur se ka një hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se kur besimtari lexon Kur'an, veçanërisht në namaz, meleku e afron, domthon afrohet te goja e besimtarit që më një herë nga dalja e tij, nga burimi i kësaj fjalë madhësore, më e marr të freskët leximin e Kur'anin fjallës Allah të barak vë talë. Andaj, shejta, meleku pa afruat. E po mirë, nëse meleku duhet më afru, qka duhet më u largu? Normal shejtani. Andaj, unë me këtë lezim po duhet që të më afrujnë meleket. E po mirë, se ti dojnë më afrujnë meleket, largaj shejtanët. Shumë më normale. A ju diri se njëri pra mund të bu veprimet caktuara që largajnë meleket për vete. Largajnë meleket të mënë e mshire se meleket e ndrymë që vinë, ase meleket kramin ka t'i vinë që shkujnë së në një kërkush për i shpine. O meleket në përgjësi që prezenca t'yre është prehje, prezenca t'yre është qetësi, prezenca t'yre është siguri, është mbrojtje. E për njënë ka mundë si me vërprime caktura me i largua ta melek. Si kurse ka në haditet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për shambull, se
prezenca e fotografive për shembull në shtëpi të varura, ekspozimi i fotove kështu më radh largon me nekët. Ose për shembull prezenca e qenit në shtëpi të parësyshme. S'po flas për qenin e rojës ose qenin e barive qërunë ose qenin e gjahut, por qen thjesht për atraktivitet, sikur se fat kësaj ka filluar të bëni vëllai traditë tek ne, me moj qenin pa asnjë arsye, thjesht me pasni qen të shtëpi jap. Me nekët nuk hinë shtëpi ku ka qenë. Andaj këtojnë gjëra që largojnë. Ja dhe ka veprime të caktuar që largojnë. Prandaj ne themi e'udhu billahi, gjitha këto të nevozër, do më thonë faktor të largimit të melekve nga vetët tona, kush i ka sjell ta faktor, kush na ka nxit për me u përfshin këto probleme, shejtani. Andaj themi e'udhu billahi minë shejtan rajim, ti që në ke largu nga melekët, largohu tash ti, së në du më afru me melekët. Kërë thua, u dhe billahi minë e shetan agjim në lezim në Koran. Mirë po, ti s'ki mund si asë këta me afru, e asë ta me i largu. Pra e kërkon, mbrojt në Allah të varë, këtë Allah dhe kërkon lidhë me të. Shumë arsyshme dhe shumë logikshme. Gjithashtu prej asaj që djetarët e kam përmendur është se kërru me lezim Koran, dhe thot, audhu billahi min e shëjtanë vëzhim. Kur thot këtë, para lajmëran, fillimisht vetën e ti, po adhe të tjeret, se aje që vije pas kësaj, nuk është fjale zakonëshme, nuk është thënje rëndamt, kërkon pak respekt, kërkon pak edukat, kërkon dhe gjyshmi më dveçan, pa po. Ashtë te përshamu një duke nëjtë, se duke shëtë, audhu billahi min e shëjtanë vëzhim, ti më njëre e ki përshypen, bëgjënin se e bënd më njëri këndimi me tingull, apo e ki binin se këtë është ka me lezu, Kur'an atë. Ose të vetë e pregatit vetën tënde. Pra ndë është një para pregatitje edukative, që jetë duke hy në një po thëmë kushtimisht, një fushë të shajtë. Sigur se Allah Gjallaj tha Musaut a.s. Ikhla'n alejk, heki nalët, nga se ti e në një lugin të shajtë. Ta është të të marrë shpallja, e para pregaditi, para se mi dhonë mësimet. Kase ka nevoj. Edhe pejgamberi sa sërën, para se me e marrë Kur'an, au para pregadit, po, në që famë një Allah e pregaditi, ja bëdit e dashur vetëmin, gjasht në mëralë shetë e ëndra të sakta, atë që shetë e në ëndrë, dilë të taman, në përshmi e sakë, si kur e ka pa ëndrë. E pregaditë Allah të bare këtala, nga se fjona që po vjenë nuk është fjallë rëndomët. Inna se nun qialejke kaulen thëkila. Ne ty kemë me të zbitë një fjallë të ronë, a ne pregaditu. Andaj edhe pregaditit për lezim të Koran nuk janë të rasishme. Kipa për shambull, është e pëlqyër me pasë abdes për lezim Koran. është e pëlqyër me kënë i këtë nga kibla. është e pëlqyër me i pasu dhëmbët në misak. Gjerë këto para pregaditje shpirtërore dhe edukative, para se me lezu fjallë në Allah Gjellë Uala. Një farloj, një farloj hyrje e madhërimit të kësoj fjallë. Jo thjesht hyrje se polizon një fjallë të rëndëm. Libër të një autorit të sakoshme kështë më radhë. A ka libër në botë që para se të lezuhet, ka para pregaditje? Ska. E mere hapë thjesht. Ska. I vetëmi është Kurani libër që i ka këto para pregaditje të caktuara, domthon edhe të fjalive që thuhen, edhe pregaditjeve që bëhen, edhe masave që ndërmiren, për shkak se është fjalë veçantë, është fjalë Allah te barekutaala. Ne e'udhu billahi minash shaytanir rajim, ja be dërguese, domthon është një fjalë e madhe, rishke pazakontshme, një shpallje Allah xhallahu ta'ala që kërkon një lloj pregaditje para se me e lexuar. Dhe atë vëllazër në këtë kohë dhe një farllë, do thotë një farllë procesi Një proces të një pregaditje që në shërben jo vetëm tek lezimi i Koranit, për një do aspektit dhe sonë. Nga se duhet më uzbrazë, sigur e si kam heret, për më umbush. Dhe kur duhet, au dhu billahi mine shëjton rëgjim, po thuj se po zbrazësh nga angazhimet, nga prekupimet, nga mendimet, nga gjitha që të zhvendosë, dhe po fokusuash tashmë tërë koncentrimit dhe përqëndrimit do të shkon tashmë, tek fjala e lezuar në vijim nga sa shfjallë Allah Gjellë Gjellë Hu. Për këtë arsye dhe, thejemi, e'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dhe e fundit në këtë është se
Ne i themi audhu billahi mine shëjtan rëzim para se me lezu Kur'an, përshkak se gjitha vepër të mirë që njeri u donë me e bo, qëfar dhe vepër e mirë qofte? E tash edhe vepër të mirë dalojnë me zvete. Sa ma e rëndësishme vepra, sulmi ma i madhësht. Apo përpjekje për zhvendosje është me madhe. E a ka punë më të mirë se me lezu fjallë Allah Gjellë Vala? Nuk ka. Përndaj, kur robi vendos me lezu Kur'an, shejtani synon me jarrit dy qëllime kryesore. Kërshik saj përpjekje. E para është me e këput dhe me e para është me e shkëput nga kjo veprim. Do mon, mja buni angazhim, ta man dhe me qëllë Kur'an i bjen men diqka se kom haru këtë me bu. Do me qëllë Kur'an i lezu i bjen men se përshamu du të me hongër buk, ose me pjuhit. Ja, diqka me diqka që me shvendos. Nëse robi këtë fazë të kësaj krize e te i kalan, jo, kom me lezu Kur'an. Kur'an kom me lezu lopë. Apo? Vazhdan tashme me përpjekën e dytë. Aja është me e minimizu përfitimin nga lezimi. Qoftë në aspekt në përjetimit, e ndikimit, e meditimit, e kuptimit, e kështë më ratë. Dhe gjitha këto kriza që ka më të si mu përfi lexuesi i Kur'anit, apo i menaxhon me mrekulli, duke thënë e'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Fjala e'udhu billahi minash-shaytanir-rajim është një goditje për përpjekjet e shejtanit. Edhe në përpjekjen për shkputjes, nuk kam u shkput, kam e vendos, por edhe në përpjekjen për mu zhvendos, jo, këtu jam, këtu par jam, këtu e kam vëmendjen. Do ta ndiej leximin e Kur'anit dhe do të përjetoj atë që po lexoj, do të meditoj e kështu me radhë. Të ndërrova zor. Gjithë ato që i përmana, domethënë mund të na duken disi shumë ngarkes para leximit. Mirë po, çfarë jap me kuptu të çdo shpjegime që i bëra deri më tani? Domthonë që na duhet domthonë a'udhu billahi minash shaitanir rajim para se me rezukra në gjitha këto kuptime. Është shumë tjera po disa i kam përnit përshka këse ka ende që ka më u thonë këtë temë sonte në vijim. Gjithë kemë në kuptu se audhu billahi minash shaitan rajim është të nëzër, me gjitha këtë kuptime që i përmena, është këmgullja jonë, është vendosmëria jonë për përmirësimin e cilësive ose për përmirësimin e cilësis së vepërve tona. Ne duhet t'jemi vazhdimit e përpjekim me e përmjesu kanë cilësin e veprave tona. Edhe me ështu sasin e veprave, po krasë sasis, duhet kemi përpjekje dë vazhdushme për përmjesin e cilësis. Në modën që pa e falim, a është vazhdimisht në ngritje cilësia ti? Dhikën që e bëmë, Allahun që e përmanim, a është në vazhdimësi ngritje e cilësis? Kuranin që po lezojmë, a është në vazhdimësi në ngritje cilësia e lezimit? Apo, fatkecësht, jo që nuk bëhet fjallë për cilësi, por po në rizikohet edhe sasia. Kjo është e keqe. Për shambull, jo që nuk po luftojmë për cilësin, por neve në ka orë beteja të sasia, ma shumë kënë lezu ma herë, në të kaluëmë se sëtë. No, kjo rizik është. Në kjo është një fatin njësi matë se ku e ki gjendjen, ku jeti. Nëse, të nërëvëzër, beteja jo të ka ardhë, të sasia, apo shumë pun të keqin e mërë. Nga se nuk duhet me leju që vija frontit të betejes me shetarin, apo me ulleru nga cilësia. E, të cilësia ka betej, herë ma mire, herë mire, herë ma mire, të po. Mi bërën se shejtani në mposh të fushbeteja cilësis dhe kalen të fushbeteja sasis, atër tashnë me duke shkuesh në paksim e sipër, kur dikur edhe vepër largohet nga agenda jo nditore, farë nuk egzistan ato. E gjdo kush për neve e din nga jetë ati se a ka vepër atësaktuara që dikur kanë qenë në agendin e ti ditore, sët nuk janë ato. A ka ndodhë kjo? Nëse ndodhë atëre, dhe më thonë, nuk i kemi punë të mirë nga beteja, lamin nga beteja nuk po minë të mira. Duhesh me u organizu ndryshe, duhesh me reorganizu vetën makë më ndryshe, nga se beteja për fillë me qenë shumë e rrezikshme. Tashmë nuk po luftëm për teritar, po luftëm për eksistencë.
Dallan kur lufton për territor, do ti e keni ekzistencën garantuar, e keni territor. Tash për lufton për mos zgjeru ose mos zgjeru. Kjo dallan, ama dallan kur lufton tash vetë, a kimë qen apo s'kimë qen? Ekzistenca. E po kur është betejë për sasinë, veçanërisht kur bie tash, kur bie tash fjalë tek sasia edhe të obligimet, këto tash mosht vetë shpirtin e akia se kimë ata. Besimi është tetë në rrezik ata. Prandaj fjalë a'udhu billahi minash shaitani duhet mundë këto kuptime. Duhet të pas parasysh vazhdimisht domosdoshmë që me e organizu veten ton dhe me e mbajt veten në fush betene cilësisë. Vazhdimisht sa më cilësore ti atë performanca jonë në adorim, po thamë kushtimisht. Sa më cilësor të jemi në çdo vepër që e bëjmë. E Kur'ani është treguesi i kësaj. Kur'ani. Nëse në Kur'an kemi cilësi, kjo cilësi e leximit të Kur'anit do të na përcjell edhe në namaz, edhe në dhikr, edhe kështu me radhë. Sikurse ka thënë Hasan al-Basri rahimullah, kërkojeni zemrën se a është e gjallë. Sikurse sot për shembull njerëzit bëjnë injizime të caktuara, matje të caktuara për të matur shëndetin e zemrës. A është zemra shëndosh, a është e fuqishme, a është stabile, ajo. Ka një si masë për këtë, ka pajise që e masin këtë qështje, që bëjnë inzimet e thella e kështë më ratë, format të ndryshme. Edhe e zemra tjetër, jo vetëm kjo organike, pa e tjetra e brendisë njërit, ajo e besimit, edhe ajo ka një si matëse, që e matë shëndetin e saj. Hasan al-Basri rahimullah ka thënë që njëri nga matësit kryesor të kësaj është raportet me Kur'anin. Si e me Kur'anti? Tani matë me tjerat. Ajë që si ka punë mirë me Kur'an, problemi ka punë mirë me namaz. Edhe sasi me sasi, edhe cilësi me cilësia. Andaj, këtu e në më rëndësishme shumë një kuptu, prandaj edhe fillova me këtë qështje, fillimisht, do të ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kërkon të mbrojtë në Allah te bareku te ala nga shejtani mallkuar para leximit të Kuranit. A pse thosh kjo, do të thotë rasti vetëm kur e ka kërkuar, ka kërkuar atë shumë ta mbrojtje. Mirë po, këtu fokusohet pak më tepër për shkak se më të vërtet është fushbeteja më e rëndësishme ku duhet të jemi shumë aktiv. Do të jemi shumë këmbgulës tek fjala e Allahut te bareku te ala dhe jo vetëm në lexim, por edhe në cilësi. Ajo që garanton cilësi është fillimet, si kur se kanë thonë djetarët, aj që e ka fillimin e fuqishëm, e ka dhe mbarimin e ndritëshëm. Apo e ka mbarimin e ndritëshëm. Aj që ka fillimin e dëpt, do të ketë mbarimin e fikur. Së mërinja në fund heqa për. E fillimi është, e udhu billahi min e shëjton a gjithë. Në të në fillim, kësë goditja shëjton, me këtu kuptime, e udhu billahi min e shëjton a gjithë. Me këtu kuptime e thua, aj që në natu që është pastaj lehtësim pas lehtësimi. Dhe cilësi pas cilësie, dhe ngritje pas ngritjes e kështu me radhë. Për rasteve kur pejgamberi sa zëmë ka kërku mbrojt në Allah gjallon nga shetani malkuar, nga se sikur se kemi thënë të nërëzër, ka kërku mbrojt nga që Allah me mbrojt nga shumë shere. Nëse në jemi të është duke fojt për shetanin. E pare është të tek lezimi i Koranit. E këtu përshvete dhe tek namazi. E dinë se pejgamberi sa zëmë pas lutjes hapse, si kurse subhane kjo ose tjera që ka këndu, ka thënë e'udhu billahi min e shëjtan rajim, bismillahirrahmanirrahim, pas e ka këndu me këndu surën al-Fatiha. Pe i rasët e tjera kër ka kërku i dërguar i sasërin mbrojt në Allah nga shëtanin mëllkuar është edhe në kam su që kër të hynë njërin në banjë, hynë me kry nevojnë fiziologike, me kërku mbrojt në Allah nga shëri i shëjtanit. Andaj si kurse, transmeton Enes ibn Malik radiallahu ta'ala anhu, si i thot se pejgamberi s.a.s. kur hynte në banjë, thonte Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal-khabaith. O Zot, kërkoj të më mbrosh, kërkoj që të jem tek i strehuar te ti nga al-khubuth wal-khabaith. Kjo dy shprehje në arabisht që e ka një rënj, por do thot të shprehur në dy forma të caktuara që të djetarë ka pas komendje të caktuar qëfar është kjo mirë, po në esens është shejtani. O Zotë, më mbroj dhe më mëstroj nga fliqësirat që gjenë në këtë. Hupët është fliqësirë.
Mirë po, i kanë orë dy shprejet të ngjajsh me këtu, shumë nga djetarë kanë thënë se, përshlim është ozot më ruaj nga shirri i flicireve të shetanit. Qovë këtu flicire të vinë nga, dohon, gjinia mashkullore t'yne, apo nga gjinia femrore t'yne. Nga se shetanit kanë gjini, gjenet kanë gjini si kurse kanë njerëzit, dhe shirri mund vjen nga dy palet. Dhe meq prezence t'yne është shumë me fokusuar ku ka flicina, kërkohet një kërkimbrojtje me veçan kur hene këto midisa të. A ne thëtë bismillah, pasasht Allahume inni audhu vike minë në khubuthi u në khabajt. Bismillah përshka këse njëri kur t'i hek t'eshat, e thëtë bismillah, i bëhet bismillah i perë dhe shajtan mës me e pa pjesën e tërkën të besimtarit, që ka që ambrojtje. Nëse këtë Allahume inni audhu vike minë në khubuthi u në khabajt, do të është i sigurt gjaqërimit në banjo dhe sa të kryin nevojnë e ti fiziologike. A në është e kërkuar që riu, do të në këto vende të ti kujdeshëm dhe me këto lutje do të futen të mos me harru. Për kërkuar që të me këmbën e majt, e dite me këmbën e djatë dhe e thonë të këtë lutja. Nërsa kur dilte, thonë të gufrane ke, o Allah më falë. Shkur të meshtë rëksaj të vëzërat? Kjo është një regull i caktuar që nga kam sot pejgamberi sasem kur ty me banje qëfar të themi. Pse kjo lutje thuhet para se me hy, dhe thuhet e para se me dalë. Para se me hy dhe para se me dalë, do të janë dy janë dy lutje të ndara njëra për tjetërs. Mes tyre një kohë e caktuar e kaluar mbranda një vendit caktuar. Apo? Mbranda këti vendit caktuar nuk mund është Allahun me përmendë. Njëri u gjatë kërës e nivojës fizilike sënë thotë, bismillah, asler, ndalumë është, Allahun me përmendë. Prandaj, kjo është një shenjë se sa është dhikri mbrojtje për besimtarën. Që ka kërkohet mbrojtje speciale që kur të hinë me një vend të ndytë, si kurse është në banjët, kërrit nivoja fiziologike, të thuash o Zotë më mbroj nga flitësira që gjinën këtë vendë. Ti nuk isha ato. Dhe gjatë qëndrimit në këtë vend, dhe nuk je në gjendje Allahun me përmendje. Ma dje edhe përmënej tash njëri aty, edhe pjesë e turpën të zbuluara, të realisht je shumë largë mundësis me komuniku më Allahun të vare këtë alëm. Pra ne kërkohet një mbrojtje parake, para se në hi. Dhe kur dalësht, të thua të gufrane, ke o Allah më falë. Shumë nga djetarë kanë thonë se arsia pëse besimtarë të gufrane, ke o Allah më falë, këtë nga banja është, për këtë kohë të kaluar në banja, që s'kom pasë mësimet përmendë. Nën, e ka qëllu me arsia aty, dhe ka pasë ndaluar Allah më përmendë, me gjithë të kërkon falje, për shkak se këtë kohë ka kalu, jonë përmendët Allah të barë e kohë të alafët. Ose, gufrane kohë Allah më falë, për begatit e shumëta që mi kja dhënë, e një nga të urshtë e lirimi nga në ndycijat e brendshme e kështë më radhë, e që nuk kemi sa duhet në Allah të falënruhet për të begatit. Andaj Allah në falë. Përndaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kam kërkuar mbrojtje nga shejtani. Edhe do të bëjmë një përmendje në fund për gjitha këto që e përmenda se pse edhe këtu duhet me kërku këtë mbrojtje. Sikurse janë edhe disa mbrojtje tjera në vijim apo. Pe rasti kur pejgamberi ka kërkuar mbrojtjen e Allahu xhallahu ala nga shejtani mallkuar, është edhe do thot kur njeriu të mlefoset ose të kaplohet nga hidrimi që ja hup orientimin. Transmeton Sulejmani ibn Surrat radiallahu ta'ala anhu, i cili thot se ishim duke ndenjën me pejgamberin sallallahu sallam dhe pran nesh në një largësiju të madhe dy njerës u fjallasën për i qëka. Ku kështë e që kam pasë? Dhe njeri aq si kështë atë pupë u mërdaz u starakuq nga mlefi sa që edhe ju frynë damarët në fëtë apëton. E pejgamberi më tha, unë e di një fjalë të cilën po ta thosh te filoni, kishte më u largu ajo që e ka kaplu. Do të kishte më u shkarku nga hidhimi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. E shkuni tha ti njëri, pejgamberi po thot, thuaj a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ai tha, apo mendoni se jemi çmenduna? Unë s'e më kuptim, pse po ma përdini shejtanin këtë tim. Nuk e kuptoj ai arsyen pse i tha, shoku i tij thuj a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Prandaj edhe në rastet e hidhrimit edhe mos me marr vendim, mos me vez, po thuj a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Apo që realisht
të kthesh në veten tënde. Se njeriu kur ka plot nga mbledh nuk është vetja e tij. Mund të thotë diçka, mund të bën diçka. Sikur që e dini të ndërruazër dhe këtë e kam përmen shumë nga djetarët se mlefi dhe hidrimi i tepruar është shkaktari i shumë të këqive që i vjen njerit të përmen. Sa njerë për shambull, në moment të mlefit, pa me në fare, e ka shkurë zugurën e vetëm. Êshtë da pikrus. Tëni që ka me bojë shpër këtë jo. Në moment të mlefit për shambull, ka patë mësit nështë e ka godit fëmin e vetë, me pasoj e kalonë. Tan jetën është bo pishma që ka bo mirë, po mlefje ka, hidrimi momental, një ka humë kontrolë në përmë. Ose për shambull, hidrimi madhë e ka shti me i thunë një shukët dhe një fjallë që më kur s'ka mu më pajtu më përmë. Edhe nëse më pajtu, s'ka qenë me e fërësia, përse aje fjallë ka qenë shumë fjallë që ka lëndu dhe ka plaguës. E kështë më radhë. Pra daj, hidrimi është bërë një problem. A njëri e të Ha, et, një këshin të dhe mos u idhna, edhe një dhe mos u idhna. Këse, idhimi është më të rëtëjt njëri kur dhe të përmëtësi, nuk është vitetim, pasaj menegjimet e shejtoni. Aje e bartë, që kam me thonë, nga se aje kanë zitë. Që ka njëri kur të hidhruat, a ke po i ngrit temperatura, skuqet, apo. E po, kjo temperaturin ngritis, ka hisin nga prejka e shejtoni, nga se aje është i zjarëtë, dhe aje kur të prejkë, shkakton zjarra dhe matë të këllimi njërit dhe pasë një nuk është vetja ati atër që ka së bukur, pegon dhe kam së më thonë këthëja u dhe billahimi në shetë anë gjim godit e fillimisht burimin e këti mleve, këti zemrimi, këti dhimi pasë të i këthëun vetë vetën tënde dhe merë vendimet e duhura i pashriko së me urcive prej pegon dhe ka shikë këti sahabiut që ishte i kapluan nga hidhimi para mendoni me i thonë këti pegon dhe mos e përzim punë të mija. Bërsham, me i thonë kështë pejgamberësëm, kështë me qenë problemi madhë për te. Andaj pejgamberësëm shika, sa juht. Tha, unë e dini, aje kështë afer, e ka mund të mi thonë vetë pejgamberësëm, thuj këtë fjallë. Po i tha shokve, që edhe se reagon keqë dhe shokve ti, do të ishte shumë me e butë, se me reagu keqë dhe këtë pejgamberët e sonë. Shika pejgamberësëm që i runë të njerëz, për ta kujdesej. Nuk është si kurse, për shembull, njeri duhet me gjithë situatën e duhur, kur dikujt thotë diçka atë. Si një qans dikujt. Duhet me erujt njerin për me ujt me përmirësu. Po jo edhe për kry obligimin të unë për thamë, a është a në gjeni me pranu, a nuk në gjeni me pranu, a është i gatshëm, a nuk është i gatshëm, a është nështë a i ngarkum, a i sështë i ngarkum, se më rëndësikja, në më rëndësimi a ka dhu dëvërtetën syja tjetër. A mirë Allah e vërtetëra, po dhe në gjendje ati që përët është më rëndësia, a është a në gjendje, nuk në gjendje, kështë më rëndë. Pa e në gjitha këtu, shiko sa bukën në i regullon fjalla, a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Kush po e nxit këtë? Dhe shikat është këtu sa bukë lidh me kuptimin e dersit kaluar. Çfarë kemi thënë tek dersi i kaluar? Nga kuptimet e rëndësishme e istiadhes, formulës a'udhu billahi minash-shaytanir rajim është se istiadhja të mëson pozicionimin. Si mu pozicionuar? Kemi thënë kështu. Si mu pozicionuar? Kah mi amajt, a djath amajt, për para mrapa. Si mu pozicionuar? Mëson kjo. Andaj në rast të hidhrimit, e u dhubila thot, mës merë qëndrim nga se tashmë nuk jenë situatë me u pozuë si kësi duhet. Prit njëre, thuj, e u dhubila himi në shëjton në rëgjim. Pasaj nëse kjo së krymë punë, ka thonë pekëmë nëse është në komë letë ullet, apo nëse është ullet që odë në komë, shko fërë dyre qatë, mërë abdesë, po veprime të caktuar a njëre, mës merë vendim me njëherë. Juna atë nëzitë, ma, se shpesh herë mund të jenë veprime të ngutura, të nxituar dhe me të vërtet shumë me pasoja të mëdha raporte me njerëz. Po në raport më dhonë të barë kotar. Prandaj a'udhu billahi, shiko fjalë mund të jetë fjalë thjesht, por shiko me ndikim sa të madh. Tash për ne për shembull që njëri në këtë situatë me kaq ngarkesë, tension të lartë të hidhnimit. A ka mundsi me vradikon? Ka mundsi. A ka mundsi me goditikon? Ka mundsi. A ka mundsi për shembull me shkatru familjen në undapi, a ka mund, këtë të ka mundësi nga gjitha këto kursesh me lirë Allah falë Allah të bare kohë që ta kam sukët a'udhu billahi minash shaitanir rajim të mëzër pejgamberi s.a.s. kënë e kam sukët a i vetë su i dhënum s'ka pasrar kër pejgamberi në qaqëm në forse u skuqe, jo a i sukon kësë qenë për atë po a i në kam sukët për neve nga se ne imi rab ne i dhënumi. Andaj, mos të nëzitojmë, nga dalë, thuj, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dhe sa bukën e kam të që temi, këtë thënje,
në hidhnim. Vallaj me praktiku këtë njerëzit, në momentet e këtila, shumë, shumë ma pak pasoj e kështë me pas, ma pak probleme kështë me pas, shumë let do të ka gjion problemet, se kështë e kemi cek në dhe së në kaluar. Prej rasteve kër pegamën bënd të këtë lutje, është edhe kër dëshërën të me imbrojt të afrmet e ti, familjarët e ti, e në veçan ti fëmijet nga ngacmimi i shejtanit. Nëse fëmijet e dini nuk janë, atë Allah imbronë, i pa ta nuk kanë me namaz, nuk kanë me abdes, nuk kanë me dhikr, ande janë më të ekspozuar nga cmimit e shejtan vabdo. Për këtë arsio dhe pegamës nga ka porosit që fmijet, mas një nëzirë në kohrat saktuara në soka, kësi kështë të këshamit, para namaz të këshamit, deri sa të erësohet mirë, nësa ajo është kohë ku shejtan do të organizuar zbresin me shpënda shirin të kënjezit. Ai më mbrojt njerëzit, më mbajt fëmijët në shtëpi. Pse në shtëpi më mbrojt, më fut fëmijët? Gazë shtëpia është vend ku lexohet Kurani. Ama dikush përshëm që shtëpinë e ka pa namaz, pa Kuran, si shpesin rrugë gatish për ta. Allahu na ruaj apo. Gazë ku kam më fut atë fëmijë më mbrojt. Nëse ajo shtëpi nuk ka Kuran, nuk ka përmend të Allahut te bareku, nuk ka namaz, nuk ka abdes, ku më fut? Ku më mbrojt? A shikoj mirësia e namazit në shtëpi, mirësia e lezimit Kuranit në shtëpi. Bëhet kështjel mbrojtëse me rinë Allah Gjellera për ty e familjen tënde, fëmijët e kështu më radhë. Dhe pejgamberi në kështë e tradit, si kështë e thëmëte, e vendosë të si kështë të shmëtoni më një Abasi radiallahu ta'ala nëse pejgamberi sëmë merë të Hasan dhe Husenin radiallahu anhuma, dy një patë e ti, djemë të Aliju dhe Fatimes, dhe u frynë të atyne, u këndon të dhe lutje të saktuara për mbrojtje dhe thëmëte, kështu Ibrahimi alayhissalam bënte me fëmijët e tij, me Ishakun dhe me Ibrahimin alayhissalam. Çfarë thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në këtë rast? U'idhukuma bikalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli 'aynin lamma. U'idhukuma una për juve, se jeni të vëngjël. Andaj una për juve po kërkoj mbrojtjen e Allahut, që Allahu t'ju mbron nga min kulli shaytanin, nga çdo shejtan. Allah më mbrojt, min kulli shejtan. Këto djetarë ka honë, gjdo shejtan, njeri qoft, apo gjenë qoft. Gjdo i mrapsht, e gjdo i damshëm, Allah o për ti urujt apëto. Shko që mbrojtje. Min kulli shejtanin, wa hamme. Hamme, qka është? Ka disa interpretime të djetarë, mirë po, përgjësisht, ashtë gjdo gjales, gjdo kryes, që ka mundësime të rëziku. Kafsh, insekt, apo krijes çfarë shtem çka do qoftë që ka mundësi me të rreziku, me të helmu, me të dëmtu, në çfarë lloj forme, o Allah më mbroj atë. Mbroj këtë fëmijë. Unë kërkoj mbrojtjen e Allahut nga që Allahu t'ju mbrojë juve dyve nga shejtani mallkuar, nga çdo gjallësi, nga çdo gjallësi që frymon e që ka mundësi t'ju rrezikon. Forma më shumë Allahu ju mbrojt. O min kulli ayni lam, edhe nga çdo sy i keq. Lama, do të thotë, është gjdo sy, do mund që realisht del me sherë. Sy i mësyshit, i gjelozis, i zilis, i rejtjes, që ka mësime dëmtu fëmijën e Allahën. Ose, për shambull, sy i pakujdesit, që shikon të kjim, për nuk thotë, mashallah, të barek Allah. Si kështë në kam mësu, pejgamberin që, do dhe me kërku, nga Allah, të barek, të mbrojt, duke thonë, këtë thënje që e cje kam maherit atë. Në këtu e në qërët e në vëzën e shumë më tinë tjeshta, po mirë, po mos kujdesi për të posilë pasoja. E shikon si kam su pegarë të më rujtë, rujtë fëmijët e tu, rujtë familje, mbroju, kujdesu. Të në vëzër, një rëzik me koni caktun për shambu, një epidemie caktun me koni. Me njëre shikujna me marë medikamente, apo parandaluse, preventiva për fëmijët tanë, për familjarë tanë, kështu më pse, mos më Këto preventiva fetare, a ndërmanim të për fëmijët tanë, për familjarë tanë e kështë të mërë, me këndu. Dhe që një kur delë për shtëpi, sa të nëzirë fëmijën për shtëpis, kënaja këto lutje. Nësë nuk din me qëka takohet, nuk din me qëfar synje shikon, qëfar rëziku mund mërë e kështë të mërë adhëtë. Po edhe vetë një këtë mëja këndu. O Allah më mbroj nga shiri gjdo shejtani, nga shiri gjdo gjallese e kriese që shërë mund me siel, nga shiri gjdo synje të keqë, këtë mbrojt në Allah të mërë e këtana. Nëse jemi të rrezikuar të ndërrohemi në forma të ndryshme. Prandaj kjo është ajo që
në ka mësu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe kjo është situatë, gjithashtu kur në ka mësu me këndu këtë. E prindë kanë obligimin mësu këtë lutje. Mi akundu fëmijë vetë, mi mbrojtë. E kur fëmija bën të aftë, mi kuptu gjërat dhe me zënë për me ashtë, mi mësu këtë lutje fëmijëve. Ata mi këndu për vetë atyune, mi mësu. Mi mësu dhe zënë të ndurë dhe fëmijët. Me thonë për shambull, kur zënë bismillah, kur më në udhu billahi minë shetërëgjim, doane e hyres në banjo, daljes për banjes. E më doa thjesht a këto të leta, mi mësu. 4-5 vjetë fëmija, mund mi mësu këto lutje. Jënë shkurta. Danë nga da mi mësu pasaj lutjet e mëngjesit e mbrëmjes, lutjet e gjumit. 2-3 mi thonë së prisht punë, diqka kërbim me fletë, mund që ka lutje. E pa jo, të mëhon, hajë se kjo fëmija është atëm. Po e shë, ka pasoja, ka pasoja. Nuk do më thonë të nërozër shejtani me prejkë fëmijun, vetëm kuptim të asoj që me bo me kajte, me smu, diqka, që hajde të ashtë fryja tina. Së vishë kja më për. Prejka ma e keqe e shejtani është prejka devijimit. Nështë nuk është prejke e ndë një smunit caktuar. Është prejke devijimit. E bënd të aty që nuk i bënd përshypi fjallë Allahot, nuk i bënd përshypi uzimi, falë mëra, kleu, spëngan, e për spëngan të ashtë, se kënu të dua ma e gjenë fillim. A shikon së më rëndësi. A që është më rëndësi të në lozër, shikon. Këse këtu e në gjyre të një prapë për thamë. Mund na duken neve gjëra, po mëraj, thjesht ato apo janë vendimtare që tuaj personin jetën tonë në këtë botë. Qëtojnë rreziqe që po na ngarkojnë jetën. Po e bëjnë me të vërtetë begatin, jo me shijen e duhur. Prandaj çifti bashkëtor, burrë e grua, ka lutje kur flen ata që shpresohet pasoj me pas fëmijë apo. Pse? Që prej asaj kohe. Apo me garantu mbrojtje me Allahut për fëmijën që mund vjen. Shikoj sa mund me kon kjo. Andaj mbrojtje hala pa ardh fëmiu. Ende s'është as kurkon s'është as hiç. Prind kërkojnë mbrojtje me Allahut për fëmijën e tyre. Por më në. E lemo kur vjen ajo. Se do me andaj mi mbrojt, mi rujt. Mi mësu. Një djalë në kohën e pejgamberit bashkë pejgamberit han të buk. E fëmijë ka qenë fëmijë shumë i vogël. Ajnë fëmija, merë të buka tje, kapa tje, fëmij, kuj, i rdukë me shesh, me më hentër, zate ka kapë. E, pejgamberi është në konë, ja, gulam, o, djelosh, semmillah, për menë Allah në gjëllë në vole, o, kulmi ma jeni, këha para vetja, thëmë. E, dukat, me mësu që shme hongër, që shme për menë Allah në të bare, këra e kështë më ratë. E, kjo është pjesë e rëndësishme edukimit të fëmijëve tonë, lutjet, mbrojtjet, që garantojnë imunitet kafshi i cytjeve të shetanë, Allah në rritë për shërrit një jepë. Prej formave, ose rrasë kër pejgamberi kërkonë mbrojtje në Allah Gjellewala nga mbrojtje në Allah nga shërri i shejtanit, është edhe në rrasë të do një ëndrë të keqe. Një, kër flanë, shë ëndrë të keqe. Edhe këtu shikoj subhanallah, ke po ëndrë të keqe, apo të shqetson një ëndrë. Që lutja për me e largu shqetsimin, që lutja për me qetsu, që lutja për me të largu shërri në ëndrë që e ke po. Sikur se, më thonë, transmeton e Bukatade, radiallahu ta'ala, se pejgamberi sa më ka thonë, ëndrat e mira janë prej Allahut, dërsa ato të frikshme dhe të këqija janë prej shejtanit. Andaj, nëse ndukosh për jush, shet diçka të tjirë, dhe të pështy tri herë në anën e majtë. Në këthejnë kokën në anën e majtë, dhe pështynë pa lëngë. Kështu, pa lëngë. Jo pështy me lëngë, po frirje. Pastaj, thot, e'udhu billahi minash shejtanir rajim, o Allah, më ruaj nga e keqja e kësaj ëndre. Dhe nëse vazhdon me flajt, kthehet në krahun e kundërt që ka qenë duke flajt para se me pa ëndrën. Ose nëse don të quhet i fal dy recate, dhe kjo i bëhet mbrojtje nga shirri i ëndrës që ka pasur. Ëndra më ka shumë shqetësuese, e frikshme, e tmerrshme. Komo si opinion të ngjëta me ditë, ngjëta me javë me mbet në ndikimin e saj. Nga gjithë nga këto ngarkesa, e kompon një ëndër shpesh shku njerëz, po apo sigurisht një që unë ëndrës komentoj. Ma njerët jenë të shqetsumë ata, duhet një adres dikon. Kumë po një unë në kështut. E pa di këllu, më thuja u dhubillahi minë shetërashim. E Buselli me njëri për tabenve, ka qenë, tabenve. Thot, më kanë dodhë me po ëndra ashtë të frikshme, sa që kanë dodhë nga njerë nga ëndra e keqe, një javë ditë, mësë në ujtë me dojë për shpisë. Parëmenar.
aq e ka demoralizu, aq e ka friksu, aq e ka, domthonë e ka godit, thua që e ka smu, ondra keq, e ka smu. Ka ndon një of dit, me a njët me vizitu, jem smu. Allah adhim që ka pa e, Allah. Diri sa, kjo ka vërdu, diri sa kam ndëgju këtë hadith. Te bu ka tatë. Kure kam ndëgju këtë hadith, pe kam ndëgju sa, e të më zbatu. Ma ishë këmë, a udhu billahi me në shetë rajim. O Allah e më rrën nga shetë kësaj ondra. Si kërsa e shetë udhëzim, pe kam ndëgju. Thot, më nuk ndodhë të a indikim, dhe nuk javë neja veshën asaj që shëjën dhe fara për. Qa mirësi e vëzni e për? Qa mirësi e? Shqetsuash ditën, shqetsuash natën, shqetsuash të problem, friksim, rahat e ki, këthehu të ki gjithë madrëshme, këthehu të kalau të bare kotala, dirë në ki qilë, nuk ka ku shënallë këtë armik, i si natë e ditë punën këndër ti, posë Allah të bare, thuj Allah të nale o Zotë se së pëmële rahat me flajtë, e nale Allah gjellore, thuj Allah të nale o Allah se së pëmële rahat me hungër bukë, ta nale Allah të bare, hanë bukërat, nale o Allah se së pëmële rahat me jetu, ta nale Allah gjellore. Ama kur din ti me ustrehu si duhet, me i përdur këto strehimore të pejgamberit, sallallahu aleyhi wa sallamu. Pra e të vëzër, për fundu me përmbyll me gjitha dobit përgjithshme, të hadithet fundi që i ceka. Don, atje të Kur'ani përmanëm, katër dobi dhe urësit të kërkim mbrojtjes para lëzimit të Kur'anit. Pas ta i vazhdu me disa hadithet që dhamë disa komendet të shkur të ra, mirë po, thash në fund du me përmbyllit gjitha këto hadithet me disa dobijatën. E para është, shikojnë të në dhëtë dhe zërë, aktivitetin e shetonë këndër nejë, edhe në gjumë, edhe ditën, edhe natën, edhe aty, mëzë aspekt, këndër neve, fmive, triturve, mëdajve, nga gjithë kujtë, në banjë kur t'in problem, kur den problem, kur... në gjithë mund aj rrën pritë, po këtë nuk nuk këmëta që natë me konë tash, që ka pëndu, ja. Gjithë këj aktivitet i ti, në baranë, të e u dhu billahi min e shetan rajim, subhanallah, fuqia dhe madhni Allah gjende u alatën. Tërë këj aktivitet, aj që ka dënë dhe të banë, sa dënë kur dhe të banë, unë e kam e u dhu billahi min e shetan rajim. Si e shpartëlonë Allah gjende u ala, së është kjo problemi jam. Asë në keqaj kukën për këtë qështje, me rëndësirë për me shtë kapën për Zotin, që kjo është për rëndësi për mua për. E kapja bëhet për mes, e u dhu billahi min e shetan rajim. Gjithashtu e dyta është se, shikoni, adhurimi Allahut nuk kufizohet në ritualet caktuara. Pse? Nga se rreziku nuk nalet gjatë ritualet. A nuk është feja veç namaz, nuk ka feja veç agjerim. Feja është këtë jetë a jonë. Përndaj shikoni, dhe në banjë thimi, me adhurim, dalëm, me adhurim. Se thënja gufrane ke, Allah me i një udhubi ke ato që adhurim jenë. Në në gjumë bina me adhurim, zgjumë nga gjumë me adhurim. Këtë jetë është adhurim. Apo kretë jetë e jënë është adhërim. Dhe kërëm e kuplu se islami du të më ushtri në gjithë jetën tonë. Jo mu kufizu islami në rëtojtë saktuara. E mirë, unë e falë namaz poqë. Në banjë jo hi që shduënë. Jo, jo, s'ki mi që shduështim. Apo, të kamësu. Të kamësu si me i në banjë. Të kamësu si me krynevojen. Të kamësu si me dalë për i banjës. Shka, dirë në intimitetin më të manë, në privasi më të manë, si kërë cika. Në dhomën e privasis me dy bashartëve. Edhe aty islam hinë me të kazu se si duhet me vepru apë. Tek fëmiju e tek familja jote, sën. Gjitha këtu mësimet e islamit që duhet me eshtri ndikimin e islamit dhe me i përdur mësimet e islamit në gjitha këtu porët e jetës. E treta atë në vëzër është mëshirë Allah dhe kujdesi ti për neve. Që ko këtë nga kam su apë. Gjitha sën, e jo të veç me praktiku apë. Ne nuk këna më lodhë me pravu. Për shambull, këna përre me shetoni. Hajtë po përruena me bërtit. Spo, kryim pun. E po hajtë po përruena pra me buksut, s'po bënë. Bërë mëna, me kuon ti me kërku me metodën e duhur me rëzizu në ti. Së shumë të kërmja që bu. Allah të ka kërëzun nga gjitha këto lodhje. Allah të ka kërëzun nga gjitha këto bredhje. Nga gjitha këto përpjekje. Apo, veç ka onë, robë jam, unë e për ti kujdesem. Ti veç dhe gjëmë mua të, subhanallah. Donë, ti je i sigur, ti je rahat. Aja që ka ty të mbetit është veç një jam. Mëngu Allahun, tjerat dhe Allahun. Ti atë ndëgjeje, ti mësimet e ti ndëqe. Pasë e ki me pas, sigurin që ki me pas, rahatin që ki me pas, jetë në mirë që ki me pas, dhe se aj për të garanton, si pasoj e mësimet që ti për indjek. Allahun, gjitha i ka përmen,
mëshira atis, rahmeti Allahu Gjellë Vola, që na mos vredhim, që na mos të ejthitim, që na mos të humbim, që na mos të përfimin nga rëzitë ndryshme, të jemi gjithë më në rahmetin Allahu Gjellë Vola. Dhe gjithashtu të nërëzë dhe pej dobiju që mund të përëm këto është mos njohja e burimit të problemit gjithë më në kome në për cilë edhe tek gabimet që indikim në zirën e problemit. Gjithë mund. Për shambull, nëse nuk e dim se shkaktar i këti shqecime e shqetani, është të kreme shku me morë, shpeshere, gabimisht hapat gabume. Kreme shku nështë velet gabume. Me tërkin dyrt gabuara. Po? Sa ndodhë për shambull që fëmiju i qëli ka prejme kanë shumë, ka shqecime, ose caktuara prejnë që ka bojnë. Ja varë një hajmalin qafa ta. Ky ka problem këtë fëmije, vërtetër. Po, o zëtë një, këni të rëkin në dyrt gabume. Shka Allah të kam su, unë e më prejnë, thuje lutin e Ibrahimit a.s. Kush është lut më mesin e Ibrahimit a.s. Thuje lutin e Muhammedin a.s. Këto thuje. Pare kur nuk e din që rduhet problemin, nuk ka me ditë asë gjithin e të. Pra najte në vëzër, kjo është regu, kjo është regu, që është prezant në gjithë fush tjetës, jo veç të apë. Nëse një problemin, kime njëkë pasaj edhe zhjithë. Kusht ka të regu ty, se që kjo problemi Allahu. Po mgoja pra Allah në për zhjithë në problemin. Shumë normal apë. Valoj njerëz aqë janë përfinë në besutni të në vëzër. Sa që është marra menë se aja që ka njerëz bojnë apë. Allah është më qudit. Gjithë që ka njerëz bojnë. Pse? Po jam zara hoqë. Po zori Allah nuk duhet me qënë gjithë njerë. Ki mund zisë të kanë me e pyjtë, ki mund zisë. Lëjle njëri ma trapazë s'ku në ndëgjoj, ju merë para, i mashtranë, i gënjenë, i lejthinë, vëllëj fenja u prishtë, në emërë cësaj që mu mbrojtë, dhe prapë nuk mbrohen. Si kurse Allah gjëllohet për menë, vëllën për Arabët në t'kaluarën, jenë ditë friksuar për shëtanëve, për gjëndëve, kur kanë shkullë për luginën, për fushën, natën, kanë ditë se mu në musulmu. Qëfar ka thonë? E kanë thirë emën e njëri për gjendve që kanë përhirë atit madhe që i kënë nëmbroj. O enë u kanë në rijalu më në linsi, një u dhune bi rijalu më në gjindi, fezatu humra heka. Ka pas grupet e njerëzve që kanë kërku mbrojtje, po ju për Allahot, kanë kërku mbrojtje nga shejtani, që ka pejtime mbrojtje, pejtime kërku mbrojtje. E cili ka qenë rezultati? Feze duhum raheqa. E ata vetë se jo kanë shtu me ati për friken edhe panikën. Nuk ka zgjidhje aty. Ama kur kanë mbrojtë në Allah Gjelle Vala, vje siguria, vje prehje, vje qëtësia, vje shërimi. Përndaj, on duhet me tërkit në dyrët duhur nga se që ku janë zgjidhjet? Ja kënë udhëzimet. Gjitha i kemi. Mirë, po duhet me njoftë për me dini për dura. Dhe e fundit e në vëzër është se aja që i ka thonë pejgamberit ibn Abbasit, rruaj Allahun, Allahu të rrujë ty jafta. Rruaj Allahun në obligime, largon nga të ndaluarat, bëj kujdesshëm, apo trun Allahu ku je në rrezik apo. Pastaj merr kuptim a'udhu billahi minash-shaytanir-rajim, apo. Nga se, mi po nëse si e strehute Allahu xhallahu ala në ibadet, në adhurim, në obligime, në largim nga të ndaluarat, nuk funksionon çu duhet formula a'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Ihfazillaha yahfazuka. Ruja Allahun, Allahu të ruan ty. Allahun në ruan nga gjithë dhe shërën, nga gjithë dhe keqen. Allahun e lusim që të nëmbron nga shërë i shëjtanëve, gjinëve, njerëzve, dhe gjithë dhe gjallese që friman, e që mund në rëzikon me qëfarë dhe shërë. Allah në mësumë me ndikë rrugën e pejgamberit sallallahu sallam, edhe në këtë aspekt, po edhe në aspekt tira që t'imit sigurt, rahat, kemi jetë lumë dhe ndunja, dhe t'kemi jetë sigurt dhe shpëtimtare në botë të jetëm. Kjo është e personat e vëzër, do të vazhdojmë prapë tash edhe me disa uzime tira për kërkimbrojtje karshi shejtanit mallkuar, si bënte këtë pejgamberi sasam dhe satin uzime që duhet me i marë, inshallah vazhdojmë në javë të arshme, dira të zotë ju ndërof të është vlerë dhiruet nga gjithë shërjuve dhe familjët e juaja. O sallam, o sallam, o la Muhammedu, o la Ali, o sallam, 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 o sall